Idila e Pashkëve ka vijuar me ceremonitë festive të besimtarve në kishë. Gjatë kësaj paraditeje me dhjetra besimtar janë falur e lutur për më shumë paqe, begati dhe lumturi. Ju uroj të gjithë shqiptarëve, nga do që janë brenda jashtë, gëzuar për shumë vjet këtë ditë mirë. Gëzuar Pashkët. Gëzuar Pashkët, e thotë sepse ne jemi me origjinë shumë të lashtë të krishterë. Dhe natyrisht i bëjmë këto rite, i respektojmë, sepse nuk ka gjë të keqe përveç të mira. Është një urim gëzuar, Pashkët e mëdha. Dhe mbarësi të ketë gjithë populli shqiptar në këtë situatë që nuk është e qetë. Gëzuar Pashkët. Ka urën gjithë populli shqiptar, të kemi në mbarësi në familje tona, bashkim, unitet, miqënje. I urën gjithë bashkëqytetarët e mi, gëzuar, mbarësi, bollok, lumturi dhe dashuri, sjell paqja. Përfitoj nga rasti, të urojë gjithë qytetarët e Vlorës, gjithë besimin ortodoks dhe katolik, gëzuar Pashkët, vitin mbar, paqja, harmonia dhe gëzimi familjes së tyre, gëzuar gjithëve Pashkët dhe ditë të gëzuara. Gëzuar Pashkët. Ta gëzojmë Pashkën, gëzim, lumturi dhe paqe. Gëzuar, të jenë mi mirë. Edhe politikanët të na bashkojnë edhe jetojmë dhe ne të lirë si gjithë bota. Në këtë ditë të madhe dhe ringjalljes së Krishtit, ditë që presupozohet fiton e mira mbi të keqen, unë uroj të gjithë qytetarët ortodoks dhe jo vetëm ata, por gjithë qytetarët e Vlorës dhe mëtej, të kenë sa më shumë mirësi, lumturi dhe gëzime në shtëpitë tyre. Një gëzuar Pashkët. Këtë vit Pashkët ortodokse dhe ato katolike janë kremtuar në të njëjtën ditë, ndërsa të shumë kanë qenë besimtarë, të cilët kanë shkëmbyer me njëri tjetrin dhe vezët e Pashkës.